shkruan Fatos Tarifa. Invadimi i Mbretërisë së Bashkuar nga shqiptarët, ashtu si zbarkimi i Brindisit dhe Bari 30 vite më parë, është bërë sot një lajm i ditës në Britani, por edhe kryefjala e Sali Berishës në Shqipëri. Kryeministri Rama anatemohet si shkaktari vetëm i dramës së Lamanshit, por nga kush? Nga Sali Berisha, njeriu të cilin pas Shteteve të Bashkuara e shpalli një persona non grata edhe Mbretëria e Bashkuar. A ka vallë syefaqe ky njeri të hiqet sot para shqiptarëve si mbrojtësi i interesave dhe imazhit të tyre, si vetëm shpëtimtar i tyre? Ai, Berisha, që shembjen e komunizmit në Shqipëri, të cilën ka 32 vite që rreke tashe si veprën dhe triumfin e tij, e shfrytëzoi për të ruajtur e përdorur të njëjtat metoda komuniste në drejtimin e partisë së vet dhe të shtetit shqiptar. Ai, Berisha, i cili pasi u shkatëroi shqiptarëve ekonominë dhe pasuritë kombëtare, pasi u atjetërsoi pronat në vitin 97, i vuri zjarrin vendit në një mënyrë që Europa nuk e kishte njohur qysh nga lufta e dytë botërore. Ai, Berisha, i cili në kulmin e asaj marrëzie kolektive që i varfëroi shqiptarët në maksimum dhe i detyroi dhjetra mijëra qytetarë dhe fshatarë të këtij vendi ta lënin Shqipërinë, patrupsisht i deklaronte në atë kohë miku tim gazetar Peter Lukas, après moi le déluge, pas meje të bëhet Qameti. Ne shqiptarët kemi bërë dhe bëjmë gjëra që çuditsin jo vetëm të huajt, por edhe shumicën prej nesh. Një ndër këto çudi është se këtij njeriu që i mashtroi, i grabiti, i rrahu dhe i vrau qytetarët e këtij vendi, dhe që ndy ndër fuqit aleate më të mëdha të shqiptarve, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe e kanë shpallur të padëshiruar, ka ende njerëz dhe jo pak, që i besojnë verbërisht dhe i shkojnë pas. Dukuria e largimit të shqiptarve ka marrë vërtet për masat e një hemorragjie humane të pandalshme, por që kësaj dukurie t'i atribosh vetëm një shkak dhe për të fajsosh një individ të vetëm, kryeministrin e vendit, do thotë jesh ose naiv, ose i paditur, ose thjesht një demagog. Berisha nuk është naiv, ai është diellzor. Berisha nuk është as i paditur, ai di, por më shumë se sa di ai, sa jon dhe shpif. Ai është një demagog par excellence. Në historinë moderne të shqiptarëve si demagog, Berisha vjen i dyti vetëm pas Enver Hoxhës. Emigrimi masiv i shqiptarëve në këto 3 dekadat e fundit ka ndodhur e ndodh për shumë arsye. Do të nevojitej një analizë thellë për t'i trajtuar shkaqet e kësaj dukurie, çka unë si sociolog nuk përpiqem ta bëj këtu, ndoshta në një rast tjetër. Unë nuk pajtoj me relativizmin e dukurisë siç vëre se ndodh me disa prej deklaratave publike të kryeministrit Rama, i cili emigracionin e shqiptarëve sot e trajton thjesht si një dukuri lokale, që është pjesë e një dukurie të përbotshme në këtë planet të globalizuar, pa pranuar ai vetë si kryetari i qeverisë asnjë përgjegjësi për kushtet ekonomike ende shumë të vështira për një pjesë të madhe të popullsisë së vendit që detyrohet të largohet. Por unë nuk pajtohem edhe më shumë me të gjithë ata, në radhë të parë me Berishën dhe Metën, që shkaku kryesor në mos edhe të vetëm të emigrimit të shqiptarëve sot, e shohim tek qeverisja e kundërshtarit të tyre politik, kryeministrit Rama. Rama është vërtet një politikan narcist, por dy të tjerët janë demagog të rrezikshëm. Çdo emigrant, shqiptar ose nga cilido vend i botës, ka një histori të vetëm personale e familjare për shkak të së cilës vendos të emigrojë, por ka gjithashtu madje kryesisht faktor strukturor, që janë faktor social dhe institucional, pjesë e fabrikës sociale të një shoqërie të dhënë, varfëria, diskriminimi i çdo lloji, krimi dhe pasiguria jetesës që i detyrojnë njerëzit të emigrojnë. Nëse do të ishim të interesuar të mësonim se cilat kanë qenë arsyet që i shtyn miliona italian, grek apo skandinav të linin vendet e tyre deri një shekull më parë për të vendosur kryesisht në Shtetet e Bashkuara, por në një shkallë më të vogël edhe në Australi, Kanada apo në Argentinë, burime dokumentare dhe një literaturë e gjerë e shkruar për këtë çështje, të çojnë dy shkaqe kryesore: varfërinë ekonomike në vendin e tyre të origjinës dhe dëshirën për një jetë më të mirë në tokën e mundësive, pra ëndrrën amerikane, New Yorkun, Chicagon dhe Kalifornin, rrugët e të cilave, fantazinë e shumë prej tyre, ishin të shtruara me arë, dhe lidhjet familjare që kishin në Shtetet e Bashkuara ose në vende të tjera, dhe dëshirën për të bashkuar me familjet apo të afërmit e tyre. Këto natyrisht nuk kanë qenë të vetmet shkaqe dhe nuk janë të vetmet shkaqe të emigrimit as sot. Deri në prag të luftës së parë botërore nga një vend si Suedia, në ato kohë me 5.5 milion banor, kishin emigruar në Shtetet e Bashkuara mbi 1.2 milion suedez. Në prag të luftës së parë botërore, Greqia kishte rreth 4.7 milion banor, por afërsisht rreth 1 milion grek ishin vendosur ndërkohë në Shtetet e Bashkuara. Po në të njëjtën periudhë, numri i emigrantëve italianë në Shtetet e Bashkuara ishte më shumë se 4 milion, afërsisht sa 1/8 e italianëve që jetonin në Itali në ato kohë. Do të ishte absurde të besoje se një në çdo 4 ose 5 suedezë lan vendin e tyre në atë periudhë për shkak të mbretërve Oscar i dytë apo Gustavi i pestë. Do ishte paq absurde të besoje se afërsisht një në çdo 5 grek ose një në çdo 3 ose 4 meshkuj lan në atë periudhë Greqinë për shkak të mbretit të saj, Jorgo i parë, ose për shkak të keqeverisjes së vendit të tyre nga kryeministrat e asaj kohe. Një lloj absurde do të ishte të besoje se deri në prag të luftës së parë botërore, sa milion italianë lan Italinë për Amerikën,
për shkak të mbretit të saj Viktor Emanueli III, ose të një vargu kryeministrash që drejtuan atë vend në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20. Qeverisja e Edi Ramos mund të kritikohet për shumë gjëra, sa herë ka qenë rasti, autori i këtyre radhëve nuk ka nguruar ta kritikojë atë. Këtë e kam bërë, mbështetur në njohuri dhe përvojën time, si dhe në aftësinë e arsyes për të analizuar dhe vlerësuar në mënyrë kritike, thjesht për shkak të pëlqimeve ose mospëlqimeve personale për të si individ. Por asnjë njeri vetëm nuk mund të fajsohet për gjithçka, as Hitleri, as Putin, as Mao, as Enveri, as Berisha dhe as kusht tjetër. Pa milionat e njerëzve ose masat e gjera që i besojnë demagogjisë dhe propagandës së tyre, dhe pa një grup njerëzish që e mbështesin dhe i shërbejnë atij devotshmërisht ose për shkak të frikës nga ndëshkimi, asnjë individ me pushtet sado i fortë që të ndihet, nuk mund të bëjë siç do ai vet. Berisha u thot sot ndjekësve të tij se kryeministri Rama po i largon shqiptarët nga vendi i tyre për ta bërë Shqipërinë një safe haven për oligarkët dhe kriminalët, oligark pa njerëz që të punojnë për ta, kriminal në një shtet të pushtuar prej tyre. E kush mund ta besojë këtë alucinant? Unë besoj se janë të shumtë ata që nuk e pëlqejnë Edi Ramën ose që nuk e duan atë, edhe më gjatë në krye të qeverisë, por nuk kuptoj se çmendja është ajo që mund t'i besojë dhe t'i shkojë pas një njeriu si Berisha gjatë këtyre 32 viteve të fundit. Edhe atëherë kur kishte në dorë drejtimin e shtetit dhe të qeverisë dhe i kishte mundësitë, ky njeri kurrë nuk u hapi shqiptarëve ndonjë perspektivë zhvillimi dhe mirëqenie, dhe nuk u dha shqiptarëve asnjë shpresë për të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Firmat e korruptuara piramidale që Berisha i inkurajoi, sepse kështu e kupton të kapitalizmin, si një skem prej së cilës kushdo mund pasurohet shpejt, get rich quick, u morën jetën më shumë se 2000 shqiptarve dhe lanë pa shtëpi e katandi mira të tjerë. Si mundet shqiptarët që vazhdojnë të brohurasin për Berishën, të arrojnë gjëmën që u shkaktoi ai, që perspektivë u ofron sot dhe që shpresa ngjall tek shqiptarët, sidomos tek gjenerata më e re shqiptarve, ky njeri dhe ky politikani pa shpresë, edhe pse një politikan i naçor dhe maverik. Berisha është një politikan kritikësisht i konsumuar dhe i padëshiruar, vetëm për aleat të tam për te Atlantikut dhe për ata për te i Lamanshit, por edhe për shumicën e shqiptarve, madje edhe për një pjesë të partisë që ai thotë se e krijoi. Filozofia politike e Berishës, narrativa dhe metodat e tij të qeverisjes janë gjithë të huaja për Shqipërinë e shekullit të 21. Ato janë një anakronizëm historik për masën e gjerë të shqiptarve që janë lidhur në dy dekadat e para të këtij shekulli, ose që u socializuan si adoleshentë të rinë në këto dy dekada. Këmbgulja e Berishës për të mos dalë nga politika, agjenda dhe sjellja e tij sot jo vetëm nuk i pëlqejnë kësaj mase të gjerë të rinj, por edhe e bën më të pasigur të ardhmen e tyre dhe të vendit të tyre. Berisha nuk frymëzon, ai dekurajon. Berisha nuk ngjall shpresë, ai e vret shpresën. Raporti i Berishës me të vërtetën është antihistorik dhe antikombëtar. Ai gënjen nga mëngjesi në mbrëmje, morning, noon and night. Ai mashtron pa asnjë skrupull. Dje ai u tha për krasve të tij të rithemelimit se Rama dhe ministrat e tij kanë vjedhur 8.2 miliardë euro. Kjo shumë është gati sa e gjysma e vlerës së GDP-së së vendit tonë për një vit. Cili njeri me dy para mend në kokë mund ta besojë këtë mashtrim kolosal? Dhe ky nuk është i vetmi mashtrim. Berisha mashtron publikisht për ditë, 3, 4, 5 herë në ditë. Çdo herë që i vënë një mikrofon përpara dhe çdo herë që u shkruan ndjekësve të tij digital, Berisha jeton me mashtrimin. Ai krijon jo paqe, por kaos dhe pasiguri. Nëse do të pranonim se qeverisja e sotme ka zhgënjur një pjesë të madhe të shqiptarëve, por jo autorin e këtyre radhëve, dhe të rinisë së këtij vendi dhe i ka vrarë shpresat e tyre, më parë duhet të thënë se zhgënjimet më të mëdha shqiptarët i kanë mësuar nga qeverisja e Berishës. Ishte ky i pari që u vrau shpresat e rinjve të këtij vendi, duke i detyruar dhjetra mijëra prej tyre të largoheshin nga vendi i tyre. Logjika e Berishës kthehet kundër vetë Berishës. Margadita. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.